gjykohet për të mos thënë paragjykohet se ata janë ndryshe nga ne, por nëse qëndron me ta dhe një nga afër, do të rezultojë se ata janë ndoshta edhe më të mirë se ne. Qëndisin bukur, bëjnë skulptura të shumë llojshme, këndojnë por edhe ushtrohen fizikisht. Vendosëm të qëndrojmë disa orë me disa persona me aftësi ndryshe. Naturisht nuk mund të kaloj pa lënë brez pasioni i tyre veçanërisht për zhanre të ndryshme të artit, por ka edhe më tepër se sa arti për të treguar. Ervini, po bën diçka të veçantë bashkë me shoqen. Çfarë është? Flamur. Sa ditë ke që punon për qëndisjen e këtij flamuri? Një javë dhe gjoqja e dytë. Çfarë simbolizon? Çfarë ju kanë mësuar këtu? Këtu ditja e flamurit është ditë e shënuar për të gjithë shqiptarët. Çfarë pëlqen tjetër të bësh këtu në qendër përveç qëndisjes? Vizatimi. Dhe gatimi dhe shumë gjëra të tjera që çfarë gatuan? Çfarë të pëlqen më shumë të gatuash? Më pëlqen të gatuaj si grosha me filar. Breja dhe veza e shoqur. I bën mirë? Po. Po shokët e tu kur i hajnë nga dora jote, çfarë thon? I pëlqej? Po i pëlqej shumë. Diorida, çfarë e duke bërë? Flamurin. Mendoni sot ta mbaroni? Sot? Po. Jeni frymzuar nga festa e pavarësisë? Po. Çfarë diti për festën? Festa është simboli i pavarësisë. Çfarë pëlqen më shumë përveç punës me dorë këtu në qendër? Guzhina. Ditë gatuash mirë? Po. Po mësime tjera, çfarë merr këtu? Që të tërheq tjetër, e morëm vesh që të tërheq qëndisja, që të tërheq bërja e gjellëve. Tema sociale. Ke ndonjë që të pëlqen më shumë? Për pavarësinë, më tepër. Çfarë keni mësuar për pavarësinë? Për më më dhenë. Ka këndosh? Për më më dhenë, për më më dhenë, frapa e burra. Shoqata ndihmoni jetën, e cila përkujdeset për këta fëmijë dhe të rinj, që nga viti 1999 është kujdesur për të nxjerrë në pah pasionet e tyre, sidomos qëndistarinë. Ka shumë prej tyre që në fare pak ditë të përfundojnë punime shumë të komplikuara. Fillimisht punuam pa model, pastaj filluam modelet thjeshta dhe deri këto modele që këta kanë arritur deri tani. Po, ka fëmijë që kanë punuar edhe 6 muaj për një pamje. Ka fëmijë që në bazë të vështirësisë së pamjes, po sepse kanë edhe të fëmijës se varet edhe nga motorika, se sa shpejt punon fëmia. Kështu që dhe ne kemi hecur shumë mirë. Këta e duan shumë. Keni parë fëmijë të cilët kanë shumë dhunti, janë më të veçantë, se disa tjerë që e mësojnë më nga dalë, e bënë më nga dalë punën. Do më thënë, mendoni se ka talente edhe në qëndistari? Po, ka dhe ka shumë si Ervini, Jorida, Ela, Gjeva, Adriloni, që janë fëmijë që kanë shumë pasion dhe shumë dashuri për këtë punë. Këta e pëlqejnë dhe punojnë edhe kanë arritur të punojnë të pavarur. Një pjesë tjetër e këtyre të rinjve kanë pasion pikturën dhe skulpturën. Me anë të baltës, qeramikës apo edhe të plastelinës, ata kanë mundur të cilin në formën më të mirë peisazhe të ndryshëm dhe edhe portrete, të cilat në fakt ndonjëherë janë të vështira të arrijen edhe nga skulptor të shkolluar dhe me përvojë. Teksa viziton klasën e skulpturës, sy të ndalen vetvetiu tek punimi i kokës së Deas, busti Ismail Qemalit, ai i Skënderbeut dhe tek personazhet e përrallave. Çfarë duke bërë? Duke bërë një skulpturë Dea. Një skulpturë. Dea është kjo? Po. Po, më pëlqen sepse është një sanat se kam qef ta marrë. Më pëlqen të bëj pikturë, skulpturë, të mësoj shumë për shumë sanë, për Shqipërinë, për vetën e për qilë njerëzit. Qëfar të ardhëton në këtë qëndër, qëfar të bën që të ndihesh mirë? Më ndihem mirë sepse nuk jam rrugash. Nuk jenë rrugë? Rrugë se të ri të prezën e për rrugë. Kam qef se kur vi këtu, mësoj në i sanat, në i shtoqe. Qa pikturove? Unë din e roman flamuri. Të pëlqen flamuri? Mami do më dhe një durat. Me që vizatove flamuri, mami do të blerë durat. Qarë durat e do?
Dhe mami libra. Të pëlqen të lexosh? Po. Profesori orës së skulpturës, Xhik Domi, thot se me këta persona punohet mjaft mirë. Ata janë shumë të vëmendshëm gjatë shpjegimit, shprehin kureshtje për çdo detaj, duan të dinë çdo hallk, nga nisja e punimit deri në rezultatin final të tij. Sipas tij, në këtë grup ka gjetur talente, tek të cilët beson pa rezerva, se shumë shpesh do të jenë emrat më të famshëm të këtij arti figurativ. Profesori thot se cilësia e punimeve i ka kaluar edhe parashikimet e tij dhe mendon që shumë shpejt metodo të çelet një ekspozit jashtë mureve të kësaj qendre. Synimi i projektit ka qenë që të bënin disa punime që të dalin jashtë jetë e prekshme, të shikohet zhvillimi i këtyre fëmijëve dhe projekti që faktikisht unë bëj, është më shumë të nxjerr aftësinë ke personat me aftësi të kufizuar dhe të ndryshoj mentaliteti i njerëzve që mos i quajmë persona me aftësi të kufizuar, por të quajmë me aftësi ndryshe. Dhe duke nxjerr talentin e tyre jashtë mureve të qendrave që këta kalojnë gjysmën e kohës ose më shumë kohën, dhe qytetarët të shikojnë se sa të aftë janë nga ana e artit, pra duke i dhënë një lloj synimi të aftësitë që këta kanë për të shprehur një realitet të tyren. 12 fëmijë të tjerë i përkasin spektrit autik. Prej shumë kohësh ata trajnohen në këtë qendër ditore dhe veçorës së terapisë së zhvillimit, ata argëtohen në palestër. Na ftojnë me sinqeritet të shprehur të ndjekim orën e ushtrimit fizik për të ndarë me ne kënaqësinë e tyre. Drejtuese e shoqatës ndihmon jetën, afër dita se iti, na shoqëron në të gjitha ambientet, ku 30 fëmijë dhe të rinj me aftësi ndryshe, qëndrojnë gjatë gjithë ditës. Mikpritja ndan me ne edhe satisfaksionin që merr ajo dhe prindrit nga këta persona, të cilët si rezultat i përkushtimit nga ana një stafi profesionistësh, shumë shpejt do të jenë protagonistë ekspozitave të ndryshme kombëtare dhe ndërkombëtare. Çdo grup, edhe grup mosh, ka dhe talentet e tyre. Duke u nisur që nga fëmijët autik që janë të mrekullueshëm, arritjet në këtë fëmijë neve na kanë mrekulluar, neve dhe stafin, por edhe prindrit e tyre, ata kanë hobet e tyre, disa në një moment nxjerrin diçka nga vetja e tyre dhe kur e shpalosin atë neve na mrekullojnë me ato që bëjnë, disa pikturojnë shumë bukur, po disa ule në kompjuter dhe shkruajnë diçka që ata e kanë brënda tyre dhe kjo është një që shumë e bukur. Kemi rreth 5-6 vjetë që punojnë me trajnime profesionale për punësim të kësaj kategorie të rinjve dhe sot ata kanë arritur që bëjnë gjërat tila që tregojnë se ne kur me këtë kategori punojmë, arrim shumë gjëra, arrim edhe ti integrojmë, si që neve kemi arritur praktikisht ti integrojmë ata. Ne kemi një grup rreth 15 rinj këtu, që janë gati të punësojnë sot. Që ata ti integrojmë realisht në shoqëri, sepse janë të drejtat e tyre. Është e drejta e tyre të integrohen dhe të ndjejnë kënaqësinë e asaj që ata bëjnë. Nisur nga niveli jashtë parashikimeve që kanë shfaqur këta persona, mësuesit dhe ata që konkurojnë talentin e tyre, kanë shkuar edhe më lart në pretendime. Këta njerëz mund të konkurojnë lehtësisht, jo vetëm me persona të tjerë me aftësi ndryshe, por edhe me bashkëmoshatarët e tyre, nisur nga niveli i lartë artistik dhe përkushtimi që shfaqin. Rrëdhimisht, shoqëria jone ka detyrë të nxjerrë në sipërfaqe të evoluimit të saj këta njerëz të jashtëzakonshëm, të cilët duke u trajtuar me dashuri dhe durim, mund të kthehen në një nga mburjet e Shqipërisë. Gjeniu që ndodhet brenda qenies së tyre duhet nxjerrë në pa e duhet stimuluar jo vetëm me dashuri, por edhe me ambicie profesionale, sepse ata që mund të duken ndryshe nga ne, të ndihen mes nesh.